Pas raportimeve të televizionit Pologu, lagja 146, afër Arabati Babateqe, e cila ishte mbuluar me mbeturinat nga shitësit e tregut, është pastruar nga punonjësit e ndërmarjes komunale publike. Përgjegjësit e higjienës komunale reflektuan dhe problematikës së mbeturinave, dhe si që mund të shikoni nga pamje që ka siguruar televizioni Pologu, në këtë lagje nuk shihen më mbeturina. Samet Bislimi nga higjiena komunale deklaroi që në këtë lagje tashmë janë duke e monitoruar situatën dhe me shpresë që nuk do të ndodhë më e njëjta. Ndryshe problemi i mbeturinave përveç erës së keqe, mblidhte edhe qend endacak që rrezikonin kalimtarët e fëmijët të cilët shkonin në shkollë.